Autoriteti rrugor shqiptar në bashkëpunim me Bashkinë Shkodër kanë zhvilluar të parin konsultim publik për rrugën Shkodër-Velipoj, duke prezantuar dy projekt ide mbi një investim që synon të marrë fondin e kërkuar nga qeveria. Varianti i parë kalon në segmentin aktual, duke zgjidhur vetëm nyjen tek ura e Dexhëlulit, ndërsa varianti i dytë kalon tek ura e Baçallokut duke ndërtuar një argjinatur brigjeve të bunës që shmang përmbytje dhe rrit kuotën e rrugës. Në variantin e atë projektit, i cili është në rrugën ekzistuese, që do të thotë që gjithë kjo nyja ekzistuese të arku i bërdisës ku sot, nga projekt ideja nuk pëson në izgjidhje, në variantin e dytë, në variantin që ne shmangim fshatin Bërdic, ne realisht midis fshatit Bërdic edhe Lumit, krijojmë një korsi kalimi e cila në fakt do të jetë një digë e ngritur nga toka, e cila në përmbytjet, në kushtet maksimale të përmbytjes, ose në ushtrimin e bërë në nivelin maksimal të rreshjeve, po dhe të prurjeve nga hidrocentralet, rruga të ri e pa përmbytur. Do ketë dhe veshjen e dy pareteve anësore, e cila do të bëjë sigurinë e rrugës në jetgjatësi. Bëhet fjalë për një ndër rrugët më të rëndësishme në Shkodër, një ndër prioritetet që ka pushteti vendor, për t'i dhënë mundësinë e aksesit më të mirë, por sigurisht për sa i përket sigurisë edhe zhvillimit të turizmit në zonën e Velipojës. Ekspertët e pranishëm në këtë mbledhje hollën pikpyetjet e tyre mbi mënyrën se si është menduar zbatimi i këtij investimi, duke u ndalur në disa detaje specifike. Mendoj që projekti do të ishte i plotë deri në fund dhe zbatimi mund të bëhet pjesë pastaj, sepse njëherë jepet rast për të bërë një projekt. A nuk do të ishte më mirë që të mendohesh një rrugë paralele për fshatarët, sepse kjo për të gjithë komunitetin e zonë për kalimin e baktive apo të karrocave, sepse ato janë pengesa kryesore dhe burimi i aksidenteve. Për kryqëzimin, kisha me thonë, a ka pas një detyrë të veçanë që mi zgjidh vetëm në mënyrë horizontale? Nuk ka pas asnjë mundësi tjetër për mu zgjidh me mi kalime dhe nën kalime? Kemi qarkullim në një periudhë gati 2 mujore me nivel të lartë trafiku dhe në pjesë të tjera të vitit kemi një trafik i cili nuk i përgjigjet karakteristikave të rrugës. Dhe nga ana tjetër, në momentet që kjo rrugë kalon nëpër komunitete, sepse nuk mund të shmangin gjithë komunitetet si Kostova, pastaj dhe shumë herë me lartë, në këto do ketë kufizime shpejtësisht. Rruga e re parashikon një shpejtësi maksimale prej 90 km, ku zgjidhjet e degëzimeve janë menduar përmes ishujve ose rreth rrotullimeve. Përveç dëgjesës publike, ky projekt ide kalon në dy filtra teknik të Këshillit të ARSH-s, e më pas zbatimi nis vetëm nëse miratohet nga qeveria së bashku me fondin përkatës, që parashikohet për variantin më të mirë të shkojë mbi 35 milion dollar.